Përshëndetje të dashur miq, javë të takuam përsëri në kanalin tim në Kuzhinë me Zonjën Valbuna. Për ju sot kam zgjedhur një recetë të thjeshtë dhe këtë recetë do ta gatuajnë gjinia mashkullore. Kam menduar sot për femrat. Kjo recetë quhet patate të mbushura në furrë. Përbërësit që duan për këtë recetë janë nga më të ndryshme, pra sipas dëshirës. Por ne sot kemi zgjedhur mbushjen e patateve me vezë, me përshut, me sallam, me djath, gjalp, qumsht, salcë kosi. Në fillim pataten do ta shpojmë në mënyrë që të futet kripa dhe vaj në patate. Pra me këtë mënyrë. Patatja është e butë, është patate e re. Tani do t'i lyej me vaj. Tani hedhim kripën. Tani në vend ku i kemi këtu, do t'i rrotullojmë pak të sasia vaj që vaj të pulohet komplet patatja me vaj. Dhe nga tava që i kemi bërë këtu, i vendosim tek tava që do t'i vendosim tek furra e pjekjes. Të dashur miqtë e mi, edhe patatja është e gatshme për furrë në temperaturën 200 gradë për 1 orë. Patatet janë gati për mbushje, pra sapo i kena nxjerr nga furra. Tani vazhdojmë me mbushjen e patates. Mbushjen e parë do ta bëjmë me salcë, pra. Do ta çojmë pataten. Me ndihmën e një luge bëjmë heqjen e tulit të patates, pra. Dhe vendosim tek tazi ku do të përgatisim salcën. Patatet i kemi gati, kemi hequr tulin e patates, kemi hedhur te kjo ena që do ta bëjmë salcën, do ta hedhim një lugë gjalp. Sasia e gjalpit është sipas dëshirës, por një lugë gjalp mjafton. Hedhim djath pica. Tani do hedhim edhe një lugë salcë kosi. Tani do hedhim edhe sasinë e qumshtit që e kemi zgjedhur, pra. Njëkohësisht do hedhim edhe përshutën që e kemi prerë në kubik dhe kemi bërë gati. Do të hedhim edhe pak qiltë të njuma për aromë dhe njëkohësisht edhe për kolorin, sepse jep edhe hjeshin recetës. Tani hedhim sasinë e qepës së njum, pra është një qepë e vogël. Kripen sipas masës që kemi, pra, nuk ka sasi të caktuar. Jo shumë, sepse të gjitha janë të kripusura. Se dhe patatja e ka sasinë e kripës së marrë, por pak sa për të dhënë. Hedhim edhe piper. Tani i përzim dhe i bëjmë gati për mbushjen e patates. Mbushja është bërë gati, shumë e shijshme. Do dalin një recetë shumë e mirë dhe plot shije për familjen tuaj. Gati për të vendosur tek tava për ta futur në furrë për pjekje. I kemi hedhur sipër dhe pak djath pice. Pra 3 patatet e para që i kemi bërë me salcë, kemi mbushur, kemi vuar. Tani do të vazhdojmë me 3 patatet e tjera.
Këto t'i bëjmë me vezë, do t'i heqim pak lëkurë patatje në mënyrë që veza të duket më bukur, pa kjo është ideja. Që të dalin më bukur, të dallohet veza më mirë në patate, ne do t'a heqim pak lëkurë patatje, pra një sipërfaqen e sipërme, në mënyrë që t'ja japim formën e tavës së vogël. Pra se kry dy funksione tani. Edhe do t'a ha, njëkohësisht do t'a përdojmë edhe si punë tasi. Që shikoni pra, këtë patate që kam rregullu unë, kështu do t'a bëni edhe ju. Gjithmonë më ndihme një lugje, sepse kjo është patatja është e pjekur, pra është e butë. Thjesht në ndihmon me kollaj që mos ja prishin formën, kjo është ideja. Pra patatet janë gati. Tani fillojmë me një lugë të vogël gjalpi pra. Tani do bëjmë hedhjen e djathit. Hedhem djathin, tani do hedhem sallamin që kemi bërë në kubik të vegjël dhe kemi bërë gati. Sasia e përbërzve është gjithmonë sipas dëshirës dhe sipas patates. Pra patatja që është më e madhe don më shumë përbërës. Patatja e vogël don më pak. Pra kaq mjafton. Tani do bëjmë hedhjen e vezës. Si gjithmonë e pa ndarë krypa. Hedhim edhe pak piper, jo shumë sa për t'i dhënë shije. Të dashur miqtë e mi, receta për sot është e gatshme. Kemi hedhur edhe pak malanoz për aromë dhe për ngjyrë, sepse jeshilja I jep gjithmonë shije ushqimet. Është e gatshme për furrë në temperaturën 200 gradë për 25 minuta. Të dashur miqtë e mi, ja dhe receta me patate të mbushura në furrë është gati për tu servir. Ju bëf të mirë, shihemi në videon e radhës.